Ushtarët rumun kryejnë stërvitje me municion lufte në maljet e Transilvanisë. Ata po përgatitan jo vetëm për kërcënimet e zakonshme, si agresioni i mundshëm nga Rusia, por edhe për rolin e ri, më të spikatër të Rumanisë, si një vend antar i NATO-s që mbështet Ukrainën. Lufta në Ukrainë ka vendosur Rumaninë në vijën e frontit gjeopolitik kundër Rusisë, duke rritur rëndësinë e saj strategjike në NATO. Realiteti është se rumunët luajtën një rol shumë të rëndësishëm në furnizimin me armë të Ukrainës, duke vepruar kryesisht si vendi tranzit. Ishte çështja e municionit. Ata kishin shumë nevojë për rezerva municionesh, të cilat vinin edhe nëpërmjet Rumanisë. Disa prej tyre janë nga stoqet e vet Bukureshtit. Forcat e armatosura rumune janë shumë të vjetruara dhe lufta në Evropë ka detyruar të përshpejtojnë modernizimin e tyre, duke zvendësuar për shembull avionët e vjetër luftarak sovjetik MiG-21 me avionët amerikan F-16 dhe F-35A. Analistët thonë se Rumania është një leksuse, jo furnizuese armëve të NATO-s. To be very open the Ukrainian defense sector industry sector. Për qënd transparent, industria e sektorit Ukrainas të mbrojtjes ishte dhe është më e avancuar se jona. Ata prodhojnë versione moderne të pajisjeve sovjetike. Ne nuk kemi të njëjtin nivel. Zyrtarët e qeverisë rumune kanë hezituar të flasin për mbështetjen e vendit të tyre ndaj Kievit. Marrëdhëniet midis të dy vendeve nuk ishin as pak të mira përpara luftës dhe kjo, besojnë analistët, shpjegon fshehtësinë e Bukureshtit. Dëllimi i madh është se ndërsa Polonia ishte shumë e prirur që bota të dinte për mbështetjen e saj për Ukrainën, Rumania luajti një rol shumë të qetë dhe shumë shpesh nuk i pëlqente të thoshte asgjë për atë që po bënte. Ngurimi i ka rënjët kryesisht në histori. Partitë politike nacionaliste rumune, si Alianca për Bashkimin e Rumunëve, kritikojnë hapur trajtimin e Kievit ndaj pakicave rumune në Ukrainë. George Simion, udhëheqës i partisë dhe kandidat presidencial, foli për Zërin e Amerikës. Ne kemi gjysmë milioni rumun që jetojnë në Ukrainë në territoret që dikur i përkisnin Rumanisë dhe u vodhën nga Stalini. Ata nuk respektojnë të drejtat për shkollën dhe kishën. Pushtimi rus si një vendi evropian ka sjell papritur Rumaninë në vijën e parë gjeopolitike. Përgatitja për këtë rol të ri, të rëndësishëm, është për Rumaninë një punë në vazhdim.